Presidenti amerikan Joe Biden nuk është penduar për vendimin e tërheqjes së trupave nga Afganistani, edhe pse talebanët po përparojnë me shpejtësi duke pushtuar gjithmonë më shumë territore në vend. Kemi shpenzuar më shumë se $1 trilion në 20 vjet. Kemi trajnuar dhe pajisur me mjete moderne 300.000 forca afgane. Kemi humbur mira pjesëtar të personelit. Do të vazhdojmë të ofrojmë mbështetjen tonë, por ata duhet të luftojnë vetë. Nuk pendohem për vendimin tim. Ofensiva e talebanëve për të zgjeruar kontrollin vijon pa u ndalur dhe në 24 orët e fundit kanë ngritur flamurin në tre kryeqendra të tjera rajonale: Faizabad, Farah dhe Pule Kmuri. Luftëtarët kontrollojnë tashmë 65% të territorit dhe kanë pushtuar ose kërcënojnë të pushtojnë 11 qytete. Presidenti Ashraf Ghani u kërkon qytetarëve të mobilizohen kundër talebanëve. Më shumë se 1000 civil janë vrarë në përleshjet e armatosura mes talebanëve dhe forcave qeveritare gjatë muajit të fundit. Agjencia OKB-s për fëmijët paralajmëroi se masakrat që po u nënshtrohen të miturit atje po përshkallëzohen nga dita në ditë. Washington Post citoi zyrtar të paidentifikuar të thonë se kryeqyteti Kabul mund të bie në duart e talebanëve brenda 90 ditëve.